teksa Italia dhe Greqia janë prekur nga koronavirusi dhe janë shënuar 10 viktima në pika doganore të këtyre shteteve nuk kryen fare kontrole. Të paktën këtë thonë vetë pasagjerët shqiptarë dhe tuaj që kanë hyrë në Shqipëri ditën e hënë, ndërsa në vendin tonë kontrollet e vetme vijojnë t'jenë plotësimi një formulari me të dhëna personale dhe matja e temperaturës. Këtu, atje jo, te bari. Në Itali jo, eh? Jo, jo. Këtu në Shqipëri po ndodhon. Po. Vetëm ka posë sa letra informacioni për sa për informacion që kanë dëshme na informu dhe me thosë simptomet e virusit, për ndryshë. Erdhën nga porti Barit apo nga porti Ankonës? I Barit. Dhe në Bari nuk pati kontrole për sa i përket matjes së temperaturës? Jo. Kur jemi kthyer nga Itali, jo, absolutisht jo, vetëm këtu. Po këtu i kontrolluan? Po patjetër, edhe ishin shumë përgatitur. Një shtetas italian që zbriti në portin e Durrësit duket i befasuar nga kontrollet për koronavirusin në Shqipëri. Këtu në port në Durrës janë më të organizuar, preciz dhe profesional, vi nga Bari. I pyetur sa janë italianët në panik, ai ironizon kështu. Italia është vendi komedis, në Itali teatrizohet çdo gjë, disa herë ka egzagjerime. Në portin e Sarandës kanë zbritur rreth 33 shtetas këtë mëngjes, nga të cilët 2 amerikan dhe 5 grek. Edhe pas konfirmimit të rasteve të para të prekura me koronavirus në shtetin fqinj grek, linjat nga edhe drejt korpusit nuk janë ndërprer nga porti i Sarandës. Të gjithë shtetasit të cilët futen në vendin ton, pyeten rreth identitetit, adresës së saktë, historiku të udhëtimit dhe u matet temperatura nga 2000 specialistë të shëndetit publik. Duke ardhur këtej ju kontrolluan? Ne. Jo, kush e di se ç'kontroll. Kontroll siç bënte këtu. A kishte mjek? Që t'ju pyesni për gjendjen shëndetësore, jo, t'ju matnin. Kishte mjek, kishte. Në kufirin grek nuk ishte kontrole. Jo. Ka kontrole këtu. Për temperaturën? Ju pyetëm për historikën e udhëtimeve? Po. Ju nga cilë vend vini? Nga Korfuzit. Ndërsa në Kapshticë është vërtetuar se ka patur më pak lëvizje në kufi. Ulet të ndjeshëm numri qytetarëve të cilët udhëtojnë nga shteti grek drejt të Shqipërisë. Kjo për shkak të frikës së koronavirusit. U tha se është dyfishuar stafi mjekësor në këtë pikë doganore, për situata paraqitet ndryshe. Nuk kemi konstatuar asnjë staf mjekësor. Kjo pohohet edhe nga vetë qytetarët, të cilët thonë se kontrolle nuk kryen as në palën shqiptare, por edhe në atë greke jo. Ka pasur kontrolle staf mjekësor në palën greke? Jo. Këtu në palën shqiptare? As këtu s'po shohim. As nga ka thënë gjë, as u kemi thënë gjë. Qetësi. Si janë dhe këte, e Maqedoni isha për dies, s'kishte në gjë. Ndërkaq një shtetase greke e ka marrë me qetësi për hapjen e virusit të ri. Koronavirus është një virus si gripi, thjesht njerëzit janë friksuar, nuk ka staf mjekësor në palën greke, ne nuk jemi të friksuar dhe nuk nevojitet panik. Ndërkaq në pikën doganore të Kakavijës, mjekët kanë qenë prezent për gjithë paradites. 7 rastet evidentuar me koronavirus në shtetin fqinj Greqi nuk kanë sjell lëvizje të fluksit të emigrantëve që jetojnë dhe punojnë në shtetin fqinj Greqi për të rikthyer në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit nga Kokpik bëhet me dije se kanë hyrë 2900 persona, ndërkohë nga ana e drejtorisë së shëndetit publik vazhdon monitorimi situatës 24 orë nga mjekët instaluar në pikën kufitare të Kakavijës.